you. Jemi kthyer në pjesën e fundit të programit, ku siç thash do të qëndrojmë pak me Efin edhe me Fationin. Janë të dy ish konkurrentë të përputhen, por në sezone të ndryshme. Ju nuk keni qenë në të njëjtin sezon. Megjithatë, ju bashkoi kepi i tundimeve. Aty qëndruat më gjatë me njëri tjetrin, krijuat edhe një raport. U bëmi shumë të mirë. Krijuat një raport shoqëror shumë të bukur dhe Fationi në fakt e ka treguar, ka bërë shpesh miq dhe e ka treguar dhe publikisht që i mbështet gjithmonë më pas. Shiko. Unë realisht kam shumë pak miq na përputhen. Domethënë dhe ata që i kam shumë të çmuar dhe e para Efi gjithmonë ka dalë afemra sepse tu ka qenë. Prit se nuk do shpotosh kështu ti doja thuash Efit këtu gjërat. Dyrjo të lutem na ndihmo pak me karigët. Oh, domethënë zëre se po pini kafe. Jo, mua më ka bërë shumë përshtypje në fakt, edhe me Fationin gjithmonë kemi vlerësuar për raportet e shëndetshme që ruan me njerëzit, momentin që i konsideron miq apo mikesha si në rastin e Efit dhe e ka treguar këtë që mbështetjen e ka të vazhdueshme dhe gjatë kohës që Efi ka qenë në Big Brother, Fationi ka qenë duke të mbështetur edhe në rrjetet sociale e kudo. E ka botuar më shumë na të gjithë. E po uluni aty dhe na tregoni të gjitha provat tuaja. Ju ftoj të uleni. Po e shikoj Efi, ja. Efi. Ta tregojmë dhe pak ande. Problemi është se unë e di shumë mirë se kush je ti, prandaj të vlerësoj. Nuk e nevojë të më tregosh asnjë gjëje. Atëherë ne jemi në përputhje këtu, por ne po bëjmë një dejt shoqëror, zëre se po pimë kafe te lokali Topit. Po të duket sigur po dalim atë dejtin 5 minutë. Ideja mua më vjen mirë për ty si fillim që Big Brother të dha një lloj hapësire që tregove kush je ti. Sepse unë ta kam thënë edhe personalisht shpesh që ti je shumë njëri i mirë. Kemi pas dhe rasin të kepi të ndimeve, që ta kam shprehur disa herë që jep vetën tënde dhe mu bë shumë mirë që Bigu ta dha ta opcion dhe ti ke fituar për mua. Ideja është këtu që në këto programe nuk shifesha në çdo lloj momenti. Prandaj dhe nuk arrini njerëzit të kuptonin nga çfarë buronte, ndoshta ajo arrogancë që të gjithë e konsideronin të tillë. Ndoshta un jam në një pikë, por nuk është gjë keqe. Janë të drejtë, në momentin që dikush më bie në qafë, thjesht kam dëshirë të shpreh vërtet atë që mendoj. Dhe realisht unë vetë këto tjerë, prandaj dhe të vlerësoj edhe ty shumë, më tepër vlerësoj faktin kur ti ma thua duke më parë në sy diçka që mendon për mua dhe ta diskutojmë me njëri tjetrin sesa të bësh atë pjesën sikur je i mirë, i sjellshëm dhe nga krau tjetër të flasësh ndryshe për mua. Dhe kjo është e njëjta gjë që unë vlerësoj tek ty, këshillat e tua, faktin që më ke marrë, më ke këshilluar, më ke ulur për punë, për çdo lloj gjëje, se çfarë të bëj, edhe e njëjta gjë vlen edhe për ty në mënyrën se si të kanë parë. Ka diçka që unë Efin në momentin që kalon nuk ishte mirë, unë çoja më shumë në depresion. Se ke idenë sa i flisja, qari kod, ti e kod, ti ri këshu, bë këtë, bë atë. Dhe më besoj që i ka fol aj shumë sa se ke idenë. Po, është e vërtet e këshilla të vlefshme. Njërë në dinim shpesh bashkë, po si të tash dhe njërë. E fi ka lidhjen e saj dhe mua bëtë shumë qefi, kemi qenë thjesh miqë të mirë. Njërë zi gjithmona me ndoni se nga shikoni bashkë, aj shumë dilja dhe aj shumë jepja vëmëndje si mi kesh, e kupton? Dhe i ka fol aj shumë dhe më bëtë qefi në maksimum për Efin, që është kjo sotë. Faleminderit shumë. Dhe vazhdo. Fatjon, po përmes Big Brother, e njohë akoma më shumë Efin? Po jo, unë e dija Efin. Ishte ajo që një jeti. E di qa kisha frikë të Efi? Se mund të ndrydhesh me pjesën që... Se unë i kam vërë edhe Big Brother një e përdornin që ti kjarë nga përfusen. Dhe kisha frikë që kjo pjesë do të ndrydhë të në vetë vete. Vetëm këtë kisha frikë. Ama që është kjo, Efi, unë e di shumë mirë. Dhe më vjen shumë mirë që doli. Si me të mirat, si me të këshijat. Jo, ka qenë një gjë që realisht ka qenë shumë e para përgatitur, duke parë dhe edicionin e kaluar, që ishte një lloj gjëje që kritikohej, e kisha përgjigjen time, nuk më interesonte fare kjo lloj gjëje dhe mezi prisja ta përdorni, por që shqyr nuk e përdori njëri, pak e kam dëgjuar, por që... Siko, po t'ishe dobet, do t'a përdorni. Okay, ja. Do t'a përdorni, më besoj që do merë një përgjigjen e durë. Jo, jam shumë krenare. Dhe unë jam sincerisht shumë falenderuse, sepse nuk do isha në këtë pikë që jam sot, pa që njëherë këtu. Sigur. Fatjon, tek kivi të ndimeve ju keni qëndruar 20 ditë me njëri tjetri, në të njëjtën shtëpi, në të njëjtë atë ambjente. Po nëse do t'ishti të dy në Big Brother, qëfar do t'a këshiloja atje brënda Efin? Do ishim njëherë një super grup, kjo që është shumë e sigurt. Do ishim super grup, po gjithmonë unë do isha në krye, jo pëse shefi kësu, po unë do futesha për fituar Big Brother, dhe realisht nëse do ishim bashkë, më besoj që asnjëri nga ne do kishte dalë akoma do ishin finale. Jo se është Efi e dobët, është shumë e fortë Efi. E dëgjova vash një çafleti. Por do bëheshim shumë të fortë.
Jo, një herë ti nuk di asgjë se çfarë do vazhdonte. Ktu ndërprer rrugëtimi im. Do të ndërprer rrugëtimin e vetë. Jo, kam shumë besim, prandaj po them, një gjë që duhet ta dëgjosh ti, ta dëgjojnë të gjithë. Unë nuk erdha aty për t'ia dhënë kupën askujt, fitoren. Jo, fitoren e doja vetë, se çfarë mund të ndodhte në vazhdim, ajo gjë nuk i dihet. Edhe kjo më pëlqeu. Okej, që kështu në këtë pikë ndërprer rrugëtimi im, unë i uroj suksese dhe inshallah e fiton. Luizi, edhe përsëri këtë gjëje, inshallah e fiton ai. Dhe për të tjera gjëra më besoj që do shkonte edhe më mirë se aq. Por që s'ka problem. Jam i sigurt për të gjë, por që edhe shpirti i kundërshtimit është gjë e mirë, por që mirë, por një gjë që un kam reja nervat e tua që askush nuk i ka parë në realisht se si janë. Askush dhe vetëm frikë që do kisha tek ty ishin vetëm ato. Prandaj dhe un para se të futem aty brenda jam para përgatitur gjithashtu dhe un mbajem për një njerëz impulsiv. Ti do doli diçka? Që ishe bërë një debat me Mikelën në dhomën e rrëfimit. Sa të zjati? Sa zjati, qëfar? Dytë ditë, që u morën me ata, që do të thotë, njeri ju duhet njojtur si me të mirat, si me të këshijat. Jo, ajo është për të mirën tënde, nuk e thash këshillën për të tjerët fare. Kjo është ideja. Unë di shumë mirë se qëfar të shkaktojnë nervat. Unë gjithmonë e kam thënë, nëse unë duhet të ndryshoj, nuk ndryshoj sepse i shkaktoj diçka të tjerëve, më shkakton mua. Më dritet trupi mua, më rzitem unë, dhe kjo është ajo gjë që unë ta them për ty, jo për të tjerë, për të tjerët nuk ka problem fare. Ne gjithmonë duhet t'ja nisim nga vetja jonë, çdo lloj gjëje. Në momentin që ne ndihemi mirë, nuk besoj se ndihesh mirë kur bësh me nerva. Sigurisht që jo, por gjithashtu. Që kështu prandaj po them është këshill për ty dhe gjithashtu edhe për mua. Të njëjtën gjë do të thoja edhe unë, por që me sa e pash, domethënë është e kohë tani sepse ne e pam si vati si zhvilloi gjëja dhe çdo gjë shkoi mirë. Shkoi mirë çdo gjë. Edhe për ty do shkoj nëse e vendos. Jam i sigurt. Shiko, unë jam i sigurt. E bën fakt të kryen tani. Është ideja këtu që në jetë gjithçka thonë është vetëm fati. Duhet të punosh fort. Fati mund ta bëjmë më të thjesht gjën. Dhe unë jam ai person që koha të gjitha ka treguar që punoj aq fort sa gjaja e parë kam punën në mendjen time dhe prandaj kam ecur. Kështu që edhe gjaja jote duhet të punosh fort për të arritur gjërat. Dhe unë punoj fort, nuk ja lën dorë fatit. Do flasim pastaj për këto vazhdime, sepse kemi një lojë. Jo, pëlqeu, ju jeni në përputhen, ju e dini që këtu nuk shpëtoni pa një përballje, e that pak më parë që na duket sikur jemi te kafja e topit, po kjo ishte fiks një situatë që kishim dhe ne një vesh aty te kafja juaj. Ju dëgjuam se çfarë flisim me njëri tjetrin. Eda. Jo, meqense kemi një vesh, un kam bë katër sy. Doja t'i thoja Fationit që duke parë përputhen që ti ke bër, edhe kam parë ca video dhe kam dashur të informohem dhe për konkurentët e shkuar në respekt të punës që bëj këtu, unë mendoj që ti do kisha dalë që 3 javët e para nga Big Brother. Sepse kur ti nuk e kontroluar dot në përputhen dhe je protagonisti sherreve, realisht fjala sherreve. Ne do të falë, do të ndërpres vetëm për diçka. Okej, okej. Se shikoj, edhe nga cmoj pak, ha? Jo, shumë mirë. E sherreve shumë të famshme në përputhen, Big Brother do ta shumëzosh me 10. Dhe një pikë në avantazh që ka patur Efi është që ka bërë luftë me veten dhe ka mundur veten dhe natyrën e vet shumë të sanguine kur i thon dhe fitoi atë që fitoi. Po por dhe njerëzit ndryshojnë dhe rriten, duhet ta dim të gjë që un personalisht kam një ndryshim drastik. Edhe më ka parë ashtu, e vlersoj, domethënë ke përgjigje dhe mendime të zgjuara, më pëlqen mendimi jot. Faleminderit. Mirë, e ja uluni në vëndet tuaja tani. Të japë dhe disa informacione unë dhe pas te do diskutojmë edhe pak. Punësimi sigurt në Gjermani me Remani. Keni menduar të emigroni në Gjermani dhe nuk po gjeni kompaninë e duhur për ta bërë këtë? Remani GmbH, themeluar në maj të 2021-shit nga dy vajza të reja, por shumë profesioniste që janë Joana Sita, shqiptare, dhe Sofi Jersh, gjermane. Remani GmbH ju ofron kontrata pune të sigurta në Gjermani për personat e kualifikuar dhe ata jo të kualifikuar. Ofron fast viza që zhvillohet tek zyra e emigracionit në Gjermani, e cila nuk refuzohet në ambasadën gjermane në Shqipëri dhe deri më tani janë të vetmit që e ofrojnë në Shqipëri. Kjo lloj vize ka shumë benefite, është vizë një vjeçare, nuk refuzohet nga ambasada, bën bashkim familjar dhe ke të drejtë të hapësh biznes më një herë sapo mbrin në Gjermani. Kjo kompani ju ofron gjetje apartamenti, regjistrim në komunë, hapje llogarie bankare, leje qëndrimi e tjerë.
Remani GMBH për çdo pakesë nënshkruan një dokument garancie që nëse nuk përfundon me sukses kërkesën tuaj, ju kthehen të gjitha parat mbrapsht pa mbajtur as komision bankar dhe as TVSH. Kjo kompani ndodhet në Gjermani dhe ofron shërbime të sigurta në të gjithë Gjermaninë. Të gjithë personat që kanë një diplomë dhe ata që nuk e kanë, kontaktoni në numrat e poshtënuar në ekran. Dhe doja të të pyesja një dasjepe këtë moment, se janë dy ish konkurent të përputhen, po që ka një miqësi kaq të bukur. Efi nga ana tjetër e ka treguar që ka një miqësi shumë të ngushtë edhe me Mikelën. Është edhe në fakt po e mendoja edhe unë bor ndërkohë që ata të dy flisnin, mendoja dy gjëra. E para, një provë shumë e bukur edhe shumë e pastër që mes një vajze dhe një djali mund ketë shoqëri të sinqertë edhe të pastër. Dhe nga ana tjetër, po mendoja edhe këtë që po Efi ka një shoqëri me Mikelën, të dy janë bërë shumë të afërt. Pastaj unë shoh edhe vet këta çuna dhe goca që ne kemi në studio, ata aty ku nuk kanë pëlqime, kanë shoqëri të vërtetë dhe mbrojnë njëri tjetrin dhe nuk e shesin kurrë njëri tjetrin. Është fuqia që të bëjnë programet reality, është fuqia që të bën përputhje. Është një lloj shkolle. Unë e përjetoj edhe vetë, e shoh edhe vetë. Dhe për mua është një lloj shkolle ky emision që më bën të kuptoj edhe të krijoj edhe një lidhje dhe një afeksion. Ne kemi biseduar dhe bashkë. Unë i kam thënë shpesh dhe Borës që në momentin që punohet bashkë, në momentin që Bora, Ariani, kushdo janë kolegë të mi, unë jam me ta deri në fund. Dhe këtë gjën e përbashkët e ka dhe Fationi. Pra, Efin e kam i kesh, e kishte okay, kolege të njëjtës eksperiencë këtu, dhe me Efin do jetë deri në fund. Dhe kjo është një gjë e mrekullueshme, mendoj. Jo vetëm Fationi, jo, edhe Efi e ka këtu. Ja, të lutem, ma ngulim pak të gocat. Është një tajgjë, tani për çfarë e theti këtë? Edhe po të ishte Fationi brenda në Big, të njëjtën gjë do bëja, që kështu. Okej. Jam i sigurt. Efi Fationi. E dëgjuat, është i sigurt. Ashtu. Jam shumë e lumtur që ishit sot këtu. Faleminderit shumë. Ne këtu kemi mbritur në fund të kësaj mbrëmje të gjatë edhe këtu në Përputhen Prime. Efi Fation, faleminderit që ishit sonte me ne. Shumë suksese për të dy ju në fushat që dëshiron se cilje. Edhe suksese të gjithëve dhe jini vetë vetëja, më besoni dhe jeti shumë për të shpallë. Më lirëshëm. Neda, bashkë do të shihemi sërish nesër, bashkë me të gjithë protagonistët tanë, do të ndjekim takimet e tyre, do të kemi shumë diskutime dhe shpresoj shumë që të gjitha zhvillimet të na shkojnë mbar. Mos harroni, do të jemi sërish nesër në orën 18:15 minuta. Deri atëherë, mbrëmje të këndshme. Natën e mirë.